Kjo është Donika Andre Lala, 55 vjeçaria nga fushmi Loti i Kurbinit, e cila prej 2 vitesh ka humbur mbi 90% të shikimit. Humbja e shtëpisë nga tërmeti i 2019-s, qëndrimi për një kohë të gjatë në çadër në kushte ekstreme, si dhe mungesa e të ardhurave, i shkaktuan stres të madh, çka i ndikoi në humbjen e shikimit. Për të rikthyer shikimin 55 vjeçares, i duhen 8000 euro që të kryejë një ndërhyrje kirurgjikale në klinikë private, pasi shteti nuk e merr përsipër. Përballë kësaj situate të vështirë, ajo apelon për ndihmë. Është operim shumë i rënë, i vështirë t'ja thosh. Pas një lepë në gjepë, kam shku me bërgjë. Se me ashtë me dalë jashtë, me hy vetë në shpi, normal, nuk e shofë shpi. 125.000 lekë marë të vjetra, unë për zë muaj kam i lashe, këse pa ato unë nuk mund shumë fare më kam. Bashkëshorti i saj, Viktori, që kujdeset për të, mes lotësh kërkon ndihmën e shqiptarve pasi si pas ti shteti i ka braktisur. Ati duhet të mpleth hekurishte për të siguruar mbijetesën për familjen, por në këtë mënyrë është e pamundur të siguroj të ardhura për operimin. Nuk ka asë grupë kempi, nuk ka asë shëshërim, asë kur gjonë. Për me jetu, delim njëtë kalashe, hekra, kalëshush, pëshë me horë bukë me jetu, me kalu ditë. Ato nuk janë lek me bo operim kanë. Në apë 29.000 lek njëm ekonomikë, kujtja të regoj. Nga procesi i rindërtimit, familia Gjoni përfitoj vetëm 5 milion lek të vjetra, që ka nuk i mjaftuan as për restaurimin e banesës. Në këto kushte, krye familjari u detyrua të ndërronte tokën që kishte me një apartament të vjetër në fushmi Lot. Tashmë me humbjen e shikimit të 55 vjeçares, vuajtjet e familjes janë dyfishuar, ndaj apeli i tyre për ndihmë u drejtohet të gjithë shqiptarve. Më dorë të Zotit e në qëse dhe t'i lejku i mëzemrë, mim një mu me e bëhë përim, t'i kësajrë shqit një mini i herë, dhe t'isha shumë mirë njësë gjithëve.